محمد رسول الله. Selam aleikum nderuar shikues. Takojmë ditën e xumaje për transmetuar si gjithmonë një prej hyjtëve të ditës së xumaje. Për sot kemi zgjedhur qytet në Elbasanit, jemi në xhamin Mbret, një ndër xhamit kryesore jo vetëm të Elbasanit, por të gjithë vendit. Ajo daton në vitin 1492. Hoxha i xhamis, Hoxh Gzim Karaj, do të flasë për një temë mjaft e rëndësishme, si t'i ruajmë rrezikshmërisë së saj. Është fjala për hasetin ose zilin. Elu Zotin që kjo hytbe t'ju shërbej dhe t'jetë sa me dobishme për gjithë ne. Selam aleikum. Muhammedun Rasulullah. Ya Eidu ya Hadiyatan Rabbin al-Khala Anta alladhi tab'atu fina nashwat al-mushtaq Ya Eidu ya Hadiyatan Rabbin al-Khala الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فالندريمي تكون اللهوت ات فالندرويم فاليا دي نديم بريتي كركويم ات شو زون الله نو كاكوش يهم dhe atë që e humbë Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk ka kush e driton, dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahu që është i vetëm dhe pashok, dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Vlezër, Allahu i lartë madhëruar në Kur'an, i ka urdhëruar besimtarët që të pastron shpirtrat dhe zemrat e tyre, gjithashtu dhe sjelljet e tyre për çdo vesi të keq dhe për çdo sjellje të keqe. Dhe prej veseve që Allahu i lartë madhëruar e ka ndaluar besimtarin dhe që të largohet prej tij dhe të distancohet është hasedi, që do të thotë zilia. Hasedi vëllezër dhe zilia konsiderohet nga mëkatet e mëdha dhe nga më të këqijat. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam i ka paralajmëruar besimtarët që të distancohen prej këtij vesi, siç thot në hadithin e tij Profeti alayhi salatu wasalam, "Wala tahasadu." Dhe mos keni haset, pra mos keni zili njëri tjetrit. Gjithashtu në një hadith tjetër Profeti alayhi salatu wasalam thot, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hatab." Au kal el ashab. Thot profeti alayhi salatu selam në këtë hadith, thot rujuni zilis, pra hasedit, sepse thot hasedi, zilia, thot i fshin dhe i zhduk veprat e mira, ashtu si kurse zjari e djek drunin e that ose barin e that. Vlezër, hasedi është një nga veset e njerëzve dhe krijesave të këqija. Iblisi alehi lanetullah ishte prej atyre i cili ishte me këtë ves, që kishte haset
dhe hasedi ti ishte kundrejt Ademit a.s. I cili e kishte këtë haset kundrejt Ademit për shkak se Zoti i lartë madhëruar e ngriti Ademin ndaj çdo krijese. Allahu Gjelle Gjelaluhu e krijoi Ademin me duart e ti dhe i bëri me lajket dhe i urdhëroi me lajket që t'i binë në sejdë Ademit. Dhe gjithashtu, Allahu i lartë madhëruar i amsoi të gjithë emrat Ademit dhe vendosi atë në xhenetin e tij. Dhe për këtë arsye, Iblisi e kishte zili Ademin dhe u përpoq derisa ai e nxorri Ademin prej xhenetit ku Zoti e kishte vendosur. Vëllezër, hasedi, zilia është ky ves i cili njërin prej bijve të Ademit e nxiti dhe bëri që të vriste vëllain e tij në mënyrë të padrejtë për shkak një të mire dhe begatie që Zoti e begatoi atë tjetrin dhe ia pranoi atij kurbanin. Këtë ngjarje Zoti na tregon edhe në Kur'an për të na treguar rrezikshmërinë e hasedit dhe zilis dhe se çfarë pasojash lë ky ves tek njeriu. Vëllezër, hasedi është një ves të cilët e kanë dhe çifutët. Siç na tregon Zoti në shumë ajete kuranore, të cilët ata kanë haset profetin Muhammed alayhi salatu selam për shkak të mirësisë që Allahu ja dhuroi profetit alayhi salatu selam, siç ishte profecia e tij, dhe gjithashtu grada e lartë e profetit alayhi salatu selam mbi çdo krijesë tjetër. Dhe për këtë arsye ky ves i pengoi këta çifut që ta besoshin profetin alayhi salatu selam, duke ditur se ai të gjithë e dinin se profeti alayhi salatu selam ishte profeti i vërtet, fjalët e tij ishin të drejtë dhe ishte i dërguar prej Zotit, siç e përmend Allahu në Kur'an kur thot ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ata e njihnin profetin siç njohin fëmijët e tyre. Gjithashtu ata kanë haset edhe ndaj umetit profetit alayhi salatu selam, ndaj ndjekësve të tij dhe muslimanëve. Për shkak të vlerës dhe mirësisë që kanë muslimanët, siç është udhëzimi i Zotit dhe besimi i drejtë dhe i vërtetë dhe i pranueshëm tek Allahu xhelle xjalaluhu. Allahu na tregon këtë gjë në Kur'an kur thotë: "Wadda kathiru min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq." Allahu i lartë madhëruar thotë: "Shumë nga ithtarët e librit prej zilis që kanë në vetë vete, dëshirojnë që t'ju kthejnë nga besimi në mos besim." Pra dëshirojnë që t'ju kthejnë nga besimi në mos besim. Tani që e vërteta është e qartë për ata. E dëshirojnë këtë gjë për shkak të vlerës dhe mirësisë që mbartin pasusit e profetit Muhammed alayhi salatu selam. Vëllezër, çfarë do thot hased apo zili? Duke të reguar për rrezikshmërinë dhe problemet që ka, pa tjetër duhet kuptojmë se çfarë do me thënje ka fjala ose ky ves, hasedi dhe zilia. Djetarët na komentojnë e na të regojnë duke thënë se hasedi do të thotë të uresh, pra të mbartësh urejtje, ndaj asaj të mirës që ndodhet këtë tjetri, dhe të dëshirosh zhdukjen e asaj të mirës që e gëzon dikush. Pra haset dhe zili do të thot, të uresh atë të mirë që Zoti ka begatuar dikën, dhe të dëshirosh që ajo e mirë që ekziston këtë tjetri të zhduket. Kjo konsiderohet zili dhe haset. Qoftë kjo e mirë që Allah mund t'ja këtë dhuru dikujt, dituri, apo pasuri, apo pozit, apo diçka tjetër. Pra, nëse dikush ka dituri dhe të kesh, pra të urresh atë gjë që i ekzon dhe të dëshirosh që ajo mos ekzistojë dhe të zhduket prej tij, do thot haset dhe zili. Qoftë kjo ke dituria, qoftë kjo tek pasuria, qoftë kjo tek pozita që i ekzon apo ke diçka tjetër. Vëllezër,
nga pasojat që ka hasedi dhe zilia tek njeriu janë të shumta. Prej tyre është se tek njeriu i cili mbart haset dhe zili tregon një mos pajtim dhe kundërshtim ndaj caktimit të Allahut xhelle xhelaluhu dhe në të njëjtën kohë dhe një akuzë kundrejt Zotit për ndarjen që ai ka bërë dhe ka vendosur te krijesat e tij. Dhe kjo ndodh për shkak të zilis dhe hasedit që ka personi, duke menduar se personi i cili e ka këtë mirë nuk e meriton, po dikush tjetër e meriton atë. Pra kjo tregon dhe bën këtë njeri pra me një farë mënyre që ai të kundërshtoj caktimin e Allahut dhe të kundërshtoj dhe të akuzoj Zotin në ndarjen e tij. Vëllezër, prej ndikimeve të cilët lë hasedi dhe zilia tek njeriu është se ai i cili e ka këtë ves, ai urren urtësinë e Allahut xhelle xhelaluhu në sistemimin e gjërave që ka vendosur në tokë. Pra Allahu i lartë madhëruar i ka sistemuar gjërat në tokë me urtësinë e tij të lartë madhëruar. Dhe në këtë rast hasexhiu e urren urtësinë e Zotit i cili i ka sistemuar gjërat dhe i ka vendosur ata te krijesat e tij. Gjithashtu prej ndikimeve që lë hasedi dhe zilia tek njeriu është se ky ves trashigon urrejtje armiqësi midis muslimanëve. Trashigon urrejtje dhe armiqësi midis muslimanëve dhe kjo gjë bindesh me urdhrin e Zotit lartë madhëruar i cili ka urdhëruar muslimanët që të jenë vlezër me njëri tjetrin, po gjithashtu edhe i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wasallam i ka këshilluar dhe i ka urdhëruar muslimanët që ata të jenë si një trup i vetëm. Si që thot profeti aleyhi sallatu sallam në hadith, thot, la të hasedu, wa la të bagadu, wa la të dabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Thot profeti aleyhi sallatu sallam, thot, mos kini haset pra zili njëri tjetrin, as mos armiqësoni njëri tjetrin, dhe as mos i ktheni shpinën njëri tjetrit, për bohu një rob të Allahut vëllezër, pra ky është urdhri që Allahu na tregon edhe në Kur'an, por edhe i dërguami Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadith që muslimanët të jenë vëllezër. Kurse hasedi del prej këtij vesi urrëtitje dhe armiqësi mes muslimanëve. Gjithashtu vëllezër, nga pasojat dhe dëmet negative që lë ky ves tek njeriu është se ai i cili e ka këtë ves nuk mund ta pranoj dot vërtetën dhe vazhdon të jetë në humbjen e tij dhe në mënyrë të veçantë kur kjo e vërtet vjen prej atij njeriu që ai e ka zili apo e ka haset. Dhe kjo gjë e bën këtë njeri që të shkatërohet plotësisht, siç ndodhi në ngjarjen e iblisit me Ademin, i cili për shkak të hasedit dhe zilis që ai kishte prej Ademit e bëri iblisin që mos i bindesh Zotit dhe t'i binte në sejdë, dhe rezultati ishte se ai u largua një herë përgjithmonë prej rahmetit dhe mëshirës Zotit dhe mori mallkimin e Allahut xhelel xhelaluhu, siç na përmend Allahu në Kur'an pra këtë ngjarje. Gjithashtu vëllezër, prej pasojave që lë hasedi dhe zilia tek njeriu është se e bën njeriu që të përgojoj, pra të bëj gibet dhe të bëj nëmime që do thotë mbarti fjalë për personit dhe ta dërgoj diku tjetër me qëllim që t'i ngatrojë dhe t'i armiqësojë këta njerëz. Dhe dihet se përgojimi dhe nëmimja janë dy mëkate shkatruese të mëdha për njeriu. Gjithashtu vëllezër, nga pasojat që lë ky ves, pra hasedi dhe zilia tek njeriu është se e shtyn këtë njeri dhe e nxit që të kryej ato që Zoti e ka ndaluar dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. Duke ndërhyr tek personi, tek vllai i tij i cili ka haset dhe zili, nëse ai bën tregti, ja prish tregtin. Nëse ai do të bëjë një lidhje martësore, mundohet që t'ia prishë dhe të ndërhyjë
duke ditur që i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka ndaluar këtë veprim. Por hasedi e nxit këtë njerëz që ta bëj këtë veprim, duke i shkelur dhe kufit e Zotit të lartë madhëruar. Dhe prej pasojave më të dëmshme të zilis dhe të hasedit është se Allahu a zhduk veprat këti njeriu të gjitha. Kur dihet se vepra e mirë është një nga kapitalet më të mëdha që ka njeriu në ditën e kiametit. Thot profeti alayhi salatu wasalam në hadithin e tij, thot iyyakum al-hasad fa inal hasad ya'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab. Thot profeti alayhi salatu wasalam rujuni hasedit. Se hasedi i zhduk veprat e mira ashtu sikur se zjarri i e djeg drunin. Apo në hadithin tjetër ashtu sikur se zjarri e djeg barin e that. Kështu i zhduk hasedi veprat e mira që mund bëj njeriu. Elusim Allahun e lartë madhëruar që të na ruaj prej këtij vesi, prej zilis dhe hasedit, dhe elusim Allahun që të na i pastroj zemra dhe shpirtra ton, dhe elusim Allahun që të na i fali mëkatet tona. E kulu hadha al-qawlu wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Muhammadun rasulullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan kathiran, tayyiban, mubarakan fih, kema yuhibbuhu Rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Falenderimi takon Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qofë mbi profetin Muhammad alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Vëllezër, Allahu i lartë madhëruar, sikur se e përmendëm në hutben e parë, i ka urdhëruar besimtarat që t'i pastron shpirtrat dhe zemrat e tyre prej këtij vesi. Që do thotë se çdo kush prej nesh, çdo besimtar i cili ndjen se në zemrën e tij dhe në shpirtin e tij ka diçka prej zilis dhe hasedit, ai duhet të distancohet më njëherë prej tij. Duhet që ta pastroj zemrën dhe shpirtin e ti prej hasedit dhe zilis për shkak të dëmeve të mëdha që ka qofë në këtë botë, ashtu dhe në botën e përtejme pra në hajret. Dhe duke ditur se ai personi cili ka zilin dhe ka hasedin ndaj dikujt, nuk e dëmton atë tjetrin, por i vetmi i cili dëmtohet është vetë personi i cili e ka këtë haset dhe këtë zili. Sepse duhet kuptojmë se çështjet janë në dorë të Zotit. Dhe ai vendos gjërat si doj ai. I jep kujt doj dhe ndalon kujt doj. Siç thot profeti alayhi salatu wasalam në hadith, la mania lima ata wala mu'tiya lima mana. O Zoti im, nuk ka kush e ndalon atë që ti e ke dhënë dhe s'ka kush e jep atë që ti e ke ndaluar. Pra do thot se këto janë në dorë të Zotit lart madhëruar. Do thot se muslimani duhet t'i kërkoj Allahut prej mirësive dhe begative të ti të pa fund, sepse në dorën e ti posedohet e gjithë e mira. Si që thot Allahun Kur'an, wala të temennu ma faddal Allahu ba'dukum ala ba'd, lir rijali nasibu mimma ktesebu, wali nisai nasibu mimma ktesebne, was'alu Allah min fadli, inna Allah kana bi kulli shejin alima. Allahu i lartë madhëruar thot, mos i lakmoni ato gjera me antë të cilave Allahu i ka bërë disa nga ju të dallohen mbi të tjerë, si meshkujt. Ashtu edhe femrat do të kenë pjesë prej asaj që kanë punuar. Kërkoni prej Allahu nga mirësitë e tij, vërtet Allahu është i dishëm për çdo gjë. Prandaj vëllezër, secili prej nesh të distancohet prej këtij vesi të keq, prej këtij vesi i cili e shkatron besimtarin, besimin e tij, veprat e tij, dhe që ka dëme si në jetën e kësaj bote, po ashtu edhe në jetën e përtejme kur të takoj Zotin e lartë madhëruar. Dhe një herë elusim Allahun që të na i pastrojë zemrat dhe shpirtrat tonë prej këtij vesi, dhe elusim Allahun xhellal xjalaluhu që të keqen të na e bëj të urrymen zemrat tona, dhe elusim atë që të mirën të na e bëj të dashur në zemrat tona. Dhe elusim Allahun që të na i fali mëkatet tona, dhe elusim Allahun e lartë madhëruar siç na bashkoi në këtë vend
Na bashkoj dhe në gjenetin e ti firdaus. Inna Allahe o melaikatahu ju salluna ale nëbi. Ja e juha lëdhina amenu sallu alehi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون محمد رسول الله Tre dy fjalë shkurtra mbi hutbën e kësaj xhumaje. Selam aleikum. Hoxha foli sot për asedin. Për zilin që mos kemi ndërmjet njëri tjetëri. Dhe kjo ishte një temë e bukur, më fjalë që ne duhet të praktikojmë çdo ditë, me së kemi më fjalë zili ndërmjet njëri tjetërin dhe haset. Dhe cili ishte mesajji kësa hutbe për ju? Mesajji njëri të duhet me njëri tjetërin, si vlezër, mos e kemi haset tjetërin, mos e kemi zili, sepse haseti nuk është i mirë, e dëmton robin. Por robin, Zoti e mërë robin prapë nga këto të qia, sepse A është diçka që bëhet me dashje për shkakun. Kë aset për tjetrin mos ket, pse ka shumë apo pse. Cili ishte mesazhi kësaj hutbe? Mesazhi kësaj hutbe ishte që mos sa kemi zili njëri tjetrin dhe ta duam dhe mos e lakmojmë ato çfarë kanë të tjerë. Edhe mos e kemi smir hased. A dy fjalë të shkurtra mbi hutbën e kësaj hutbe? Hutbe e Gjumaje ishte vërtet interesante në lidhje me atë çfarë njeriu arrin të ketë brenda vetes tij. Ishte smira që çdo njeri e ka nga pak, por Hoxha arriti ta shpjegoj shumë mirë dhe të thotë të pasojat që na shtyn ne të mos jemi aq smir me njëri tjetrin, mos kemi aq smir me njëri tjetrin, por përpiqemi të largohemi atyre personave që i kemi smir ndaj tyre. Kjo ishte mesazhi që Hoxha na dha në lidhje me këtë xhuma dhe lidhje me këtë temë interesante për sot. Dy fjalë shkurtra mbi hutbën e kësaj xhume. Hutbja e xhumës është për haset dhe për smirë që ka njeriu ndaj të mirë si njerëzit e tjerë. Kështu që inshallah Zoti i pafsoft nga haseti dhe smira. Shumë faleminderit. Por së pari Zoti shpreh për gjithë argumentet dhe trajtimin në hutbën e kësaj xhumaje, nëse është e mundur për teleshikuesit ta përmbledhë mesazhin e kësaj hutbe me 2-3 fjalë. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salam, ala rasulillah, u bat. Hytbja soqme flet për një nga veset që realisht besimtari do të pastrohet. Dhe të largohet për këti vesi, që është hasedi dhe zilia, ku prej ti rjedhin shumë mëkate dhe gjinahet të tjera të cilët veprohen. Ideja është që hasedi, nëse besimtari pastrohet prej hasedit, prej zilis, do të kemi besimtar me një shpirt të pastër, me një zemër të pastër, që nëse do tjeti tilë, do të ketë shoqëria islame, ose komuniteti i muslimanve, do tjenë në një harmoni dhe dashurit të plot me njëri tjetërin. I përmondëm gjatë hytbes, do më pasojat që ka hasedi, duke fillu që nga mëkati i parë që është bërë, që është iblisi i cili prej hasedit që kishe ndaj Ademit, nuk zbatoi urdhën e Zotit, pra e refuzoi atë, dhe pasoja kush ishte largimi prej mëshirës së Allahut. Pra do thotë, nëse pastrohemi ne prej këtij vesi, do të jemi më afër Zotit dhe përfundimi do të ketë një mirësi dhe do të jetë shpërblim i madh xhenet. Nëse ai person i cili nuk pastrohet prej saj, do thotë veprat që ai bën, Zoti i lartë madhëruar në ditën e Kiametit do t'i zhdukë veprat, siç thot profeti Alayhis salam, si zjarri i cili djeg drunin e that apo barin e that. Dhe përmendëm gjatë hutbes edhe pasojat që vijnë për shkak të zilisë dhe hasedit, të cilët ne i rikujtuam në hutbe që mos i përsërisim për zotëri. Kjo është. Amin dhe juve inshallah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La محمد رسول الله